Një fabrik peshku është krumbuar mëngjesin e së premtes në Lesh. Flakët përfshin të gjithë objektin rreth orës 6:30 të mëngjesit, ndërsa tymi mbuloi të gjithë zonën. Punonjësit e fabrikës sapo kishin shkuar në punë dhe dolën menjëherë nga ambienti kur pan tymin. Po, kam qenë mërën. Mirë, që vish plasë i flakëve më lejtë i mi. A ka pasë përdojë tjë mërën? Po, ka pasë në përdojë, e dollëm në një përja. Po, po, thomë. Këpo po, kina dalë kërejtë, s'kina pasë pak. Në vendin e ngjarjes shkuan forcat zjarfikse nga Lezhë, Shkodra, Mirdita e Kurbini. Flakët u përhapën me shpejtësi, pasi si pas informacioneve, brenda objektit, kishte sasi të mëdha lënde ambalazhimi letësisht e djegshme. Prefekti qarku të Lezhës Gjoki Aku tha se paraprakisht dyshohet se zjarri të ketë rënë si pasojë një shkëndije elektrike, ndërsa personat që ndodheshin brenda kanë dëshmuar dhe për një shpërthim. Më thonë që kanë parë një vatër tymi dhe një kërcitje si një shkëndije elektrike, por pa e parë shkëndije elektrike. Nga ky zjarr veç dëmeve të mëdha materiale, një zjarfikës u asfiksua në përpjekje për të shuar flakët. Do t'jenë hetimet e theluara që do të zbulojnë shkakun e djegjes së kësaj fabrike të përpunimit të peshkut.